Virgjëresha Bota profesionale Për pjestarët e shenjës e virgjëreshës, shkurti nuk është muaj më i volitë për karirën. Të punësuar e do tjene një drysti shumë të madhe dhe janë të mundë shme mos pamet me kolegët gjithsesi. Në punës do të rohet një atmosferë shumë negative, edhe pse do të keni forcë dhe vullnet të mundë qëmë për ta përmjërsuar situatën dhe ti respektoni afatet, nuk do të arini të gjitha deri në fundin e muajt. bëhu i durueshëm dhe prit deri në muajnë mars. Shëndeti Vetëm në përmjet, ushtrimeve intensive do të arini që të liroheni nga stresi grumbulluar, pushoni dhe gjeni një mënyrë për relaksim dhe do t'ju nevojite gjithë kse periude të për të lodhshme. Dashuria dhe bota sentimentale, Asë në sferën e dashuris dhe familjes nuk do të keni një një gjarje shumë pozitive, shumit e lidhje do të bie nga kriza shumë të mëdhatë të cilat do të mbjetojnë vetëm në dashurit e vërteta, apo dhe të forta, mirë po vetëm ato nëse angazhojnë dhe përmirsojnë mërdënjën e tyre. Virëgjëreshave e bëjshare u bësqesh fati le të themi në i mënyrë për njojët e mira, mirë po nuk është momenti më i mirë, për fillimin e lidhjeve emocionale